Një aksident automobilistik fatmirësisht pa viktime është regjistruar mbrëmjen e së dielës në aksin rrugor Fier Krapsa. Automjeti tip Audi ka dalë nga rruga duke përfunduar në shinat e trenit pranë linjës hekurudhore Fier Ball. Si pasojë përplasjes, drejtuesi i saj Admir Agalliu ka marrë disa plagë në kokë. Ai është dërguar menjëherë në spital ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Policia dyshon se aksidenti erdhi si pasojë shpejtësisë të normave të lejuara.